Shembja e teatrit, vajza e Mitru Shkutelit, Ditzje, ka zmaxhinte natës dogjën dhe një faqe të kulturës së Tiranës. Vajza e shkrimtarit Mitru Shkuteli ka reaguar pas aksionit të orëve të natës për shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Atalanta Pasko shkrua në Facebook se kjo është një ditëzie dhe se kazmaxhinte natës dogjën dhe një faqe të historisë dhe kulturës së Tiranës. Ditëzie, kazmaxhinte natës dogjën dhe një faqe të historisë dhe kulturës së Tiranës. Do t'ju kujtoja kazmaxhinve të sotëm dhe artistëve kazmaxhinj, peticionistë që kinse duan teatr të ri, do të kishim jo një, por dy o tre teatro ndërsa prisnin të prishet ekzistuesi. Do t'ju kujtoja përpjekjet e para 9 vitesh për të mbrojtur piramidën. Jam krenare që isha dhe unë mbrojtje të piramidës me logjikën time dhe jo për hesap të ndokujt. Do të vlente e njëjta logjik për teatrin kombëtar, por ata me sa duket logjika i bezdis dhe e përdorin vetëm kur përkon me interesat e tyre të pashpallura. Nga shkrimi asaj koje kam shtuar vetëm 7 fjalët e fundit që duhet të kenë rënë gjatë faqosjes, nga piramidat tek piramida. 21.7.2011, në fillim të vitit 1997, në fjalorin ekonomiko-politik të shqiptarve, hyri me tërsëllëm një fjalë re, fjala piramid. Atë e shqiptoi së pari Maksude Kadëna, bosja e një firme të famshme huamarse, e kush kishte dëgjuar atëherë për Sudën? Sudja pas shkollë doli një ditë në një dritare të vogël të një apartamenti, diku përballë fushës së zezë, dhe deklaroi falimentimin e aktivitetit të saj duke i vënë për herë të parë emrin piramid. Nga i kishte mësuar Sudja emërtimin me të cilën njeheshin këto aktivitete në botën financiare? Kjo s'u mor vesh as atëherë, as tani kur kanë kaluar 14 vite. Pas piramidës së Sudës u shemën dhe disa piramida të tjera, të ngjashme me të. Njerëzit që deri atëherë u kishin thënë thjesht firma, zyrtarisht thireshin firma rentiere ose firma huamarse. U mësuan shpejt me këtë emërtëri që mbase u tingëllonte dhe disi familjar. Sepse në fund të fundit, ase kishte edhe Tirana një piramid, po thuaj të vërtetet pa shembur, pranë bulevardit në mes të një sheshi ndërmjet kryeministrisë dhe lanës, dhe asja kishin gjitur ata vetë të emër, pa dekret dhe pa vendime të ardhura së lartmi, pa bujë dhe pa ceremoni zyrtare, por jo vetëm kaq. Ata e patën pagëzuar kështu duke shpërfillur dekretin zyrtar ku thuaj se emri këtij objekti të madh dhe të shëndritshëm do të ishte pak a shumë Qendra Muzeale Enver Hoxha, apo diçka tjetër e tillë. Kështu, populli i Tiranës dhe më pas i gjithë Shqipërisë i than asaj piramide dhe ia vun këtë emër ilegalisht, duke kryer madje kështu një gest disidence. Ky emër e ndoqi këtë ndërtesë edhe pas viteve 90 dhe pas viteve 2000, edhe kur zyrtarisht ju vu emri Qendra Ndërkombëtare e Kulturës Pjetër Arpnori. Kjo do të thotë se emri piramid ishte gjetur mirë, pun prej popullit të mençur, me referendum spontan. Unë i pata bërë bisht vizitës brenda saj se a ishte muzei Enver Hoxhës, prerë të parë hyra në piramid, kur u bë një aktivitet pas vitit 1992, kuptohet. Në atë kohë atje s'kishte fare shenjë të diktatorit, as të diktaturës, dhe më pëlqeu shumë. Mëkat mendova të mbete kjo gjë e bukur stre për të himnizuar njëri që i solli kaq shumë fatkeqësi vendit. Siç është konstatuar dhe më parë, populli i Tiranës nuk e ka urryer asnjëherë piramidën, madje në logjikën e vet as e ka lidhur fare me figurën e diktatorit. Po të kishte qenë ndryshe, turma e revoltuar do të ishte vërsulur qysh në vitin 1991 kur holli përdhe dhe bëri cop monumentin e sheshit Skënderbej. Tirana si të thjeshtë donin të ndërtesë të çliruar nga hija e Enverit, ndërsa hapësirën jashtë donin të gjithën për vete. Tani 72-3 deputet firmosin për ta prishur se thonë që nga simbol dhe se popullit i dhëm kanë sytë prej saj nga që i kujtoka komunizmin. Zotërinj, qlirohuni nga furit primitive që u kanë zaptuar dhe hidheni te i logjikën e shkatrimit, sepse këti qëndrimit tuaj, unë si them dot as instikti shkatrimit, pas instikti vjen vetë vetiu, ndërsa kurdisja kundër piramidës nuk ka as gjithë të tilë. Një ndërtes është ndërtes, simbolin e bën mendja e njeriu dhe brendia e objektit, dhe ju siguroj, se brendia e piramidës e Tiranës e ka treguar botërisht që ka përmbajtje thellësisht demokrate, duke i shërbyer demokracisht siç ka ndodhur vite me radhë pas 92-shit. Ajo madje vazhdon të punojë për demokracinë dhe emrin e dhe vetëm emrin e vet që siç e thash më lart është simbol disidence. Nëse disave ju kujton ende simbolet e komunizmit dhe Enverin, kjo s'ka të bëja spak me ndërtesën që jetoi vetëm 2-3 vite si strehe kujtimit të diktatorit dhe rreth 18 vite si objekt në shërbim të veprimtarive të një shoqërie të lirë.
dhe demokracia s'mund të shpallë më mirë triumfin e saj mbi diktaturën, sesa duke kthyer objektin e projektuar për të himnizuar kujtimin e diktatorit në një mjedis ku lulzon kultura e lirisë së njerëzve të lirë. Sa për shtëpinë e re që ju duhet deputetëve si dhuratë Shqipërisë vetvetes me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, kjo megjithë menti kalon çdo marrëzi dhe çdo paturpsi, sepse ndryshimi i sallës aktuale të kuvendit ton nga sallat e parlamenteve të vendeve me një nivel dhe më të lartë ekonomik se vendi ynë, nuk është aq i madh sa ndryshimi i spitaleve të atyre vendeve nga spitalet e vendit ton. Nuk është aq i madh sa ndryshimi i shkollave dhe universiteteve të atyre vendeve nga shkollat dhe universitetet e vendit ton. Në një kohë kur Shqipëria gryen trupin e vet me fabrika të shumta, çimentoj edhe fura gëlqerësh që thërmojnë malet, ne s'mund ta kemi luksin për pallate të tillë luksoz që si kanas vendet me parametra ekonomik shumë herë më të lartë se të vendit ton. Kujt duam ti shesë ciment? Botës? Kjo është thjesht delir madhështie, ndërsa shqiptarët e varfër asgjë duan t'ia dim për maketet të cilve ju bësqeshni, pasi do buza e tyre është plasur nga jeta e rëndë. Në qovë se këtë nuk arini të ashini, hidhni të pak të nësyt brenda salës aktuale të kuvendit, ku deputetet votojnë për njëri tjetrin, dhe si pas meje kuvendarve tanë nuk ju mungon sala ku ata zhvillojnë funksionin si të zgjedhur, por u mungon diçka tjetër, të cilën s'ka salë ndërtes që mund t'u aplocoj. Por në doni vërtet i bëni një dhurat popullit që ju paguan, jepini një ligj të ndershëm zgjedhor, një ligj i cili të ndryshoj nga i deri tanishmi, që reflekton synimin tuaj dinak dhe hileqar, të ndryshoni çdo gjë me kusht që të mos ndryshoj asgjë. Prandaj në prag të 100 vjetorit të pavarësisë jepini vendit një ligj të drejtë zgjedhor, pasi ai ka nevojë për alternativa dhe i kanë ardhur në majtë hundës zhganet tuaj që i rinë përballë si graniti rreth bashkuar të gjithë tokë, ndarë më dysh me llogarinë ftohtë dhe një herë si për herë. Sa për piramidën, jepni urdhër që ajo të sillet në din të paktën siç ishte para disa vitesh dhe të rriquni nga synimi për të pushtuar dhe këtë oazë të qetë buz bulevardit. Më falni se harova. Jepni urdhër të hapet sërish dhe të sistemohet ajo çezma e vogël me ujë selite që rrithet dikur aty ditë e natë, se i pëlqente shumë popullit të Tiranës, si demokratëve, ashtu dhe socialistëve dhe atyre që janë as demokrat dhe as socialist.